Përshëndetje djem, Redlytning tu edhe mirë se vini djem edhe me një episod. Ok djem, sot jenë rikthy djem prapë edhe me një video edhe qysh pëshini djem. Sot jenë rikthy me survival. Ma në fund djem kena me njës një seri me shumë episoda besoj. Një survival edhe besoj se ju djem kam ju për ty. Por para se të filloj dhe djem, dashtë me ju pyt se cilin shader kam me vnumun. Ose duhet pa shader që kam me kon 1, 2, 3 edhe shpresoj djem. Bëni komentin në fakt cilin dëshironi juve me lut. Djem komentoni poshtë të cilin e pëlqyt djem. Ta është direk kena me nisun si survival picks pari me martru. Sepse që shpetin juve gjithmon duhet të tru me marë kur një survivalin. Që ta marën qëto pëmën këtu edhe marojna. Me sa duket jena me një sit të për të fort. Që e kena me bëmun qësi. Edhe pak shkopin. Me sa duket djem kena du një sit të për të fort. Qysh pëshini. Me thonë një bot të për e fort në karon. Ka plot se në besoj. Nuk jo komiden se qka ka. Oh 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 tjem. Pas ka edhe witch hut. Pas ka shtrik shpje shtrikës është atje. Nëjse djem pas pak kena me shkumun. Por për para se qëke, duna me bomun një spat, edhe pas ta një sword, që tjena të sigur për para se qëkem tek shtriga, këna me myt pakës stele, qështu se po më duhet ushtim dhe për me bo dy shek, që e këna me bo pakës farm do të tojo. Po, o gjithë të pëmë në makaron. Që? Oke, kena me mbytë edhe sh... Kali. Kali nuk ja kom iden që fse ka me mbytë. Ose ka me mbytë për shkak se po më duhet edhe armor. Që armor. Vetëm një po më paska dhonë. Nëjse. Kena me mbytë edhe një kali në epizodet tjera. Po për momentin jo. Mbytë më në fund. Qishtu edhe që terën tu. Ok, besë se mjaft jena tash për momenti me ushqimet. Ka me marrë edhe që këto. Edhe tana direkt kena me bomun edhe një pickaxe. Por për pare se që këmë bëjna pickaxe, djem këtu na me bo pak tru. Edhe me shkute ka e shtriga, me këtyr pak botën. Sepse kjo sit, kjo bot këtu që e kam pas bo, është pak edhe qanë, sepse ka disa sene. Po ashtu ka edhe panda. Djem panda ka një vend pandave, është një pylli pandave, është të përbukur, po qyre kjo është rika këtu, përshto nuk e disha ta shpesho. Që ka me shku mrena, po ka me kom pak rësik tim, po që me bo, duna me bo një pikeks njerë, edhe sa ta marim pikeksin, duna me shku, ta marim shto, qishtu edhe ta shtire, kena me shku të kështriga, ka me mar edhe shpaten kështu, që ku është riga aty mre, që ku është riga në fakt, pas ka ikë prej këshpije, regull, ka me shku unë e tash, okej, mos më kjo është riga, o, qka është ajo aty, ko ka një macë, o, ko ka një macë e shtrigës, nashtë është e keqe,
paska edhe ca dele këtu. Nëse, oh, ko ka një mac. Shtriga sështu, okej. Okay. Qitu do na me vnu. Oh, ko ka maca e shtrigës. Spa ko ka e keqe. Edhe këtu mrena s'kasni sen shtriga. Jo që e ku shtriga. Po do na me shku me miq shtrigën. Po, qka hate kjo? Hate peshk, ose nuk e di se qka. Më falë macë, po nuk kam peshk tas. Nasha, në i dit tjetër kam e ardhë. Që ku është riga? Ku është riga? Ku është riga? Spesho është rigën se ku o. Po ishtë rikë ku jemëj? Iku. Nuk e kom idenë se ku është. Që ku? Hup, po mpa, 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 mpa. Hup! Për para se të mbëhe... Hup, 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 më kapi, më helmoj. Më helmoj. E, myta ma në fund. Puh, witch hunter, po ma që i këti. Në regull e kena mytë shtrigën djeme, e kena nisë në survivalin të për fort besoj, po duhet me edhe me hunger tash. Por për para se të hunger, puu, po më këputi krejt. Por para se ta me bona gati djem, kam e marrun shpin e shtrigës, po ashtu edhe macen e kam këtu, ashtu të gjën regull, kështu që qishtu kam e bomun. Kam e shku një me bom mining, se po më hat edhe buk. Po, për para se qëkëm duna me i pjek senet. Kështu që kam e bo një mining këtejmë poshtë. Këtu ka uj. Këtu këna me shku. Tjeme këna mytë shtrigën, këna një step për fort, si... jena witch hunter tash. Gjetari shtrigave. O, pesho. Pengoj. Mare maga kësi sene. Po. Që vësës është mjaft kaq. Se kam e bo edhe pak. Edhe për sonë të djemë, kena me nejtë të këshpia e shtrigës. Për qitë epizod. Që besë se është mjaftë. Besë se është mjaftë, ta shtura me këthy. Qishtu. E, shto, delet po ma lytën. Fë. Letë rritë, nëjse. Besë se mjaftë i kom. Okej, tash, shka duna me po, është me po një furnace, qishtu, edhe furnace i në vendu, edhe pasta ti pjekim, s'kena coal, po ka me po mune me sisi, qishtu. Po ashtu po duna me po edhe një chest, hup, hajti marrem gjismat, qishtu ta pëm, bona një chest, edhe pasta i muna me i fut krejka tu. Që qestin ka me lonë që këtu s'po muna me hap aroma ket qish tu nashta këtu kena me lonë qestin edhe mi food senet që s'po mduen që kena empty map djem mora edhe empty map përshka këse duna me këtyr mapin anash ku jena na që ka me marrë një qish si pages ka me hogër njër buk për mu mush me jet që tash po mushim një anta avash avash edhe kena me bo mapin këtu ku qëndroj unë se këtu lart që shka kena këtu djem që jena të këshpia e shtrigës mesa duket që shka është pyll ko ka tepër dhe një pukur do të majt qitë map se nashto do të duhet po nga kjo anas kam pos bu iq nejse tuna me bo qëto tjetërën po për momentin s'përboj nejse këtu i kena me nejtë sonte besoj djem kena me fut mapin edhe senet qitu kena me hongër edhe një buk edhe tash tim kam me shku me bo pak tru që kura qomi që ta në gati kam me bo tru tim se do të natuhet kam me ndërtu shumë erëve tjera që shtu edhe të i fusin shtu edhe besoj se është mjaftë heh, macen e kena shpi kam me bo pak tru një herë tim sepse për shpin në fakt e kena gati sonte për minet vetëm sonte okej, zombi pengoj po duhet edhe kull edhe kësi sene nuk kom po duhet në pat tjetër okej, mora që këtu ka për me bo mining po s'pe mora pikeksin që aty ka për me bo mining po ashtu edhe kull duhet ndueshte duhet në shkuna me marrë njerë qat pikeksin qytu edhe tash
Nash ta bëjnë mining atje pagës, vetëm me pas pak coal që myra për mendes dritë natën, se s'po mujna me bo dritë natën, që këtu s'kas një sen, që e coal ku pas ka këtu poshtë. Okej, qyre qëfar zombi që nash ta ka aty mrena, ka me marrë coal edhe kena me ikë me vratë me njëherë, se s'po duna me luftu tash. Oh, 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 skeleton. Po ma bëj ke lag, Nuk e di pse. Që, tash mirëm. Që, ku është skeletoni? Creeper, creeper. S'pë eksplodoj, duhet me eksplodoj. Pugj, ton. Ton ato sene, kam e hik. Nuk kam e rëziku hiq. Kam e hik tjem, sepse kuj di, nashta po më misin prej ditën e parë. Okej. Okej, shpëtum. Kej, zami pengoj poshtë. Ka me marrë edhe 7 drunit edhe bëse se mjaft është me dru për sot. Qish du që këna krye dhe qëto që po bot edhe nat tash djem qyre po bot nat që këtu kena me artë shpi kena me ngroh sen edhe tu i kena me bo një drut qish du. Okej, 32-24 bëse se janë mirë. Ka me bo pak e sticks edhe bojna që myra edhe kësi senesh drit kena me bo dhe me thonë ishtu tash kena me vnu drita për jasht sepse o shpje jem tash edhe këtu edhe një këtu pese se është mi pese se janë mjaft që kaq edhe tash shka po duna me bo po duna me shtu pak e shqit kam pakës buk njëherë po dua me shtu pakës shpinë sepse është te për e vogit vetë se nuk kam e nejtë unë këtu kam e nejtë vend tjetër po nejse ok dijem kena me krytë qitë epizod këtu shpresoj dijem se u ka pëllqy kena me bomun epizodin e partë dhe me thonë kam me krytë mund qitu kena me bo një të shek të partë kam me vnu qitu për me flejtë sante edhe njerë dhjemi shpresoj se u ka pëllqy kë epizod që fësok pëllqy mos arro me bëjë like, subscribe edhe vazhdojmë dhjemi në epizodin e dytë paqe.